Kjo është ura ti pasarel që lidh dy njësit administrative në Bulqiz, përkarsisht njësin administrative Shupenz me ato të Gjoricës. Qindra banor të kësa njësi administrative përdorin këtë urë çdo ditë për të kaluar nga njëra anë në tjetër të zalit të Bulqizës. Banorë thonë se ura është lënë në mëshirë të fatit duke rezikuar jetën e tyre, pasi jo vetëm që ajo është menjanuar, por edhe janë thyrë dorasat. Më problem, situata mbetet për fëmijët dhe vetë të moshuarit, pasi duhet të kalojnë mbi dorasat e kalbura. Vetë banorë shprehen se në këtë urë nuk po investohet seriozisht nga bashkia e Bulqizës për të përmirësuar shtresën e saj. Ata thanë se nëse nuk ndryhyet sa më parë, e gjithë ura rrezikon të shembet, sidomos në këmbën që ndodhet në mes të zallit. Kjo urë sipas banorëve është bërë shkak për të paktën 4 aksidente ku njerëzit kanë përfunduar të aksidentuar në shtratin e lumit. Problemi më i madh është se fëmijët mund të kalojnë në shkollë, pjesë e vjetër nuk bëhet më bëti fare. Nimi të gjagjës komunës Shupendës, komunës Gjerisës që vëllot me, bëhet më abeti që me vëllu pak dërë, me rrugullu, që është bëhet katastrof. Bëhet pak 20 vjetë që është në këtë gjemi. Vinë njën 3 vjetë i venë e 2 rasa, pak më vetë që me mërim të më vetë, në kimi mësit. Mirë është që të rrugullohet. Erdën për të tërhek, duke tërhek në fare. Kama që ujti i madhë i dimit e mori i kamën, i kam fut i kam hekë aty me thurës. Dhe është në gjendje shumë kritike. Së të mos për pjesë vjetër e fëmijët, që ne ma imi të rrisim ma vajomi. Që ka dhera për ure, ka dhera një plakë vjetër që me zise në zorëm. Spitalja i shëllije, me dy tjerë, ka dhera se ka pasu. Ne kemi probleme me këtë urën këtu, si që fërli para falsi, shoku, po kemi shumë probleme më të mafë punë në ujtë, ujësjesit, që është prish ura të që po prishet dhe tuba ujësjesit, nuk nga vjen as ujtë, as si gjo. Kjo është problemi i gjithë. Probleme, ka gjithë mohën këtu. Si për së mund të arritë, as në pazar, as si gjo. Dhe me maj pleshtë përdore, fmit, nuk mund të kalojnë dotë, pa shoqërus. Ka pa të dhe rasti që ka rënë nga ura, po, pa tjetër. Kanë qenë 3-4 raste. Që kanë rënë, ka shkuat dhe spital. Kanë bërë shumë probleme kjo ura të. Po kemi ngritë, po kush e merë parasysh. Kanë rënë, kanë punë ka 2 drasa aty, ka 3 drasa dhe kanë ikur. Orzua jo koma aty e ures, edhe nuk arrinë që ta ngrejnë, ta regullojnë, është ura me një kral, me një anë. Ura në fjalë nuk shërben vetëm për të kaluar mbi të banorët e dy njësive administrative në Bulqiz, por ajo mban në trupin e saj edhe tubacionin e ujtë të pishëm, e cili me shembje në urës rrezikon të lërë pa ujë qindra familje.